Vazhdoj me klasën e 9, pojimet themelore dhe të nxjerrura të gjeometrisë. Pika, drejtësat dhe rrafshët kanë disa veti të cilat dallojnë nga figurat e tjera. Vetitë e figurave gjeometrike shprehen përmes pojimeve të cilat i dallojmë si pojime themelore dhe pojime të nxjerrura. Pojimet themelore janë të ashtu quajturat aksioma, këto do t'i konsiderojmë si të vërtetuara, pra nuk ka nevoj për vërtetim, pra janë një form induktive e vërtetuarit, ndërsa pojimet e tjera të cilat kërkojnë vërtetim janë teoremat, rjedhimet, para së në disa libra shënë dhe dhe thjesht pojimet. Por më të rëndësishmet nga to që janë vërtetimet e niveleve më të larta, janë teoremat. Të pojimet e nxjerrura, pra që kërkojnë vërtetim, mund të përdoren kryesisht dy metodat e vërtetimeve. Njëra metodë është vërtetimi direkt, dhe metoda dytë është vërtetimi i kontrapozicionit. Në gjeometri kemi këto grupe të aksiomave. Grupi i parë është aksiomat e incidencës, grupi i dytë aksiomat e renditjes, aksiomat e kongruencës, aksiomat e vazhdueshmërisë dhe aksioma e paraleleve. Pra, vazhdoj me grupin e parë, aksiomat e incidencës. Ja ku i kam shënu këto aksiomat e incidencës, prandaj këtu ndoshta do të ishte e duhur të shënoj titulli aksiomat e incidencës. Pastaj në një titull tjetër mësojmë aksiomat e renditjes e kështu me radhë. Por nuk do t'i marrim gjitha grupet, disa prej tyre, sepse duhet të kalojmë të ushtrimet e testit të semi-maturës. Aksioma e parë. Çdo drejtës përmban të paktën dy pika të ndryshme. Ekzistojnë tri pika jo kulinare. Pra nëse kemi një drejtës A, ja ku i kemi këtu dy pika, pika A dhe pika B, të cilat janë me drejtës, përsa pika C është jashtë drejtës. Themi pika A dhe pika B janë pika kolinare, janë pika bashkë drejtësore. Ndërsa, pikat A, B dhe C janë pika jo kolinare, sepse tri pikat nuk janë në një drejtës. Pra, çdo drejtës duhet të ketë, si pas aksiomës parë, duhet të ketë të paktën dy pika. Ka tri pika, katër pika, sepse këtu mund të marrë pikat e tjera, por të paktën i ka dy pika. Dhe të paktën duhet të ekzistojnë tri pika që nuk janë në një drejtës. Aksioma 2. Çdo dy pika të ndryshme përcaktojnë një drejtës të vetme. Pra nëse i ki dy pika në rrafsh, pika A dhe pika B, atër në për këto dy pika dhe të kalojnë vetëm një drejtës. Nuk është e mundur që të kalojnë dy drejtësa. Për shembull, këtu e kam shënu një vit tjetër, por kjo nuk është drejtës. Në për dy pika kalojnë vetëm një drejtës. Aksioma 3. Çdo tri pika të jo kolinare përcaktojnë një rrafsh të vetëm.
Pra nëse i marrësh 3 pika, pavarësisht në çfarë formë i marrësh, ato do të përcaktojnë një rafsht vetëm. Për shembull pika A, pika B dhe pika C këtu e kanë përcaktuar rafshin alfa ose rafshin këtë fletën në të cilin kam shënuar. Nëse pikën C e hekesh prej këtu, e marrësh vetëm pikën A, pikën B, edhe pika C le të jetë kjo maja e stilografit këtu, në hapësirë. Pra shiko, e ki pikën A, pikën B, ndërsa pikën C e ki këtu lartë, në hapësirë, është kjo maja e stilografit. Dhe prapë, këtu e ki një rafsh alfa. Është kjo rafshi këtu. Është kjo rafshi që mendoni pak dhe do të dalloni. Pra si do që ti sillni tri pika në përhapsirë, gjithmonë ato përcaktojnë një rafsh të vetëm. Aksioma 4. Çdo rafsh përmban tri pika. Ekzistojnë katër pika jo komplanare. Pra duhet, nëse dën që pikat mos mi taku një rafshi, tri pika nuk e mundësi, sepse gjithmonë ato do t'i taku një rafshi. Por kur ta marrësh pikën e katërt, atër ato katër pika nuk shtrihen në të njëjtin rafsh. Për shembull, pika A, pika B, pika C dhe pika D nuk shtrihen në të njëjtin rafsh. Pra ndaj quhen pika jo komplanare. Dërsa pika A, B dhe C shtrihen në një rafsh, këto tri pika quhen komplanare. Aksioma 5. Çdo drejtë e cila me një rafsh ka dy pika të përbashkëta, përmbahet në atë rafsh. Pra nëse ke një rafsh alfa dhe një drejtë, për shembull A, nëse drejca dhe rafshi i kanë dy pika të përbashkëta, atër drejca shtrihet në rafsh. Nëse drejca dhe rafshi e ka vetëm një pikë të përbashkët, atër drejca nuk shtrihet në rafsh, sepse do të jetë në këtë pozitë, do ta depërton rafshin dhe do të del nën rafsh. Pra nëse drejca dhe rafshi i kanë dy pika të përbashkëta, atër mund të themi të gjitha pikat e drejtës janë të shtrihura në atë rafsh. Aksioma 6. Nëse dy rafshe kanë një pikë të përbashkët, atër ato kanë një drejtës të përbashkët. Pra, nëse ki dy rafshe alfa dhe beta të cilat e kanë një pikë A të përbashkët, e shikoni kjo pikë është edhe në rafshin alfa, kjo pikë është edhe në rafshin beta. Atër pa tjetër, këta dy rafshe do të kenë një drejtës të përbashkët. Është kjo drejtësa këtu, e cila është prerja atyre. Rjedhim një. Pra, ato ishin aksioma, tani këto rjedhime. Rjedhimet kërkojnë vërtetime, edhe pohimet kërkojnë vërtetime, edhe teoremat. Përkufizimet janë ato që ka quajmë, ndërsa aksiomat tregojnë diçka jo si kur përkufizimi, por nuk vërtetohen. Unë këtu i kam shënu disa dy rjedhime dhe dy teorema, si që shini, por këto kërkojnë vërtetime, por nuk do t'i marrim. Sepse, ja, për shembull do t'a marrë vërtetimin e teoremës dytë këto veç sa ta shihni si vërtetohen ato. Rjedhim një. Dy drejtësat që priten, përcaktojnë një rafsh të vetëm. Pra nëse i ki dy drejtësa që priten, shamull këtu dy drejtësa e
kanë përcaktuar një rrafsh të vetëm. Sepse rrafshi është kjo fleta që i përmban ato. Por nëse i ki drejcat në hapësirë, për shembull këtu, këto dy dreca prap përcaktojnë një rrafsh të vetëm. Sepse tani rrafshi është gati vertikal. Rjedhim 2. Dy dreca që nuk shtrihen në një rrafsh, nuk priten. Nëse i ki dy dreca që nuk shtrihen në një rrafsh, nuk mund të priten ato asnjëherë. Për shembull, let jetë kjo dreca B, edhe kjo dreca që është stilograf, e cila është në hapësirë, nuk është në fletë. Dreca B dhe kjo dreca këtu që është stilografi, nuk mund të priten asnjëherë, sepse nuk janë të shtrira në një rrafsh. Nëse janë të shtrira në një rrafsh, pra nëse stilografi bjen poshtë, atër drejtësa B dhe kjo drejtësa këtu priten, ose janë paralele. Të remani, dy drejtësa paralele përcaktojnë një rrafsh të vetëm. Nëse i ki dy dreca paralele, për shembull drecën B dhe drecën A, atër këto dy dreca përcaktojnë një rrafsh të vetëm, e ky është rrafsh i fletë. Mund të jetë rrafsh edhe ndryshe, për shembull nëse i merrni në hapësirë dy dreca që janë që quhen paralele, ato përcaktojnë një rrafsh të vetëm. Para se me marrë teoremën 2, marim aksiomen e 7, e cila është aksioma e grupit të parë. Për çdo drejca A dhe një pika, ekziston një drejcë vetë me B, e cila përmban pikën A dhe është paralel me drejcën A. Pra nëse e ki një drejcë A dhe një pika A jashtë drejcës A, atër në për pikën A ekziston vetëm një drejcë B, e cila e përmban pikën A dhe është paralel me drejcën A. Në për pikën A mund të kalojnë edhe shumë drejca tjera, por ato nuk do t'jenë paralele me drejcën A. Është vetëm një paralele me drejcën A që kalojnë e për pikën A. Teorema 2. Nëse drejcat M dhe N janë paralele dhe shtrihen në një rrafsh alfa, atër drejca P e cila shtrihet në atë rrafsh, nëse e pret njërën për i tyre, do t'a pret edhe tjetërën. Ja shiko për shembull vërtetimin e kësaj teoreme. Supozojmë se drejca P dhe drejca N janë dy drejca të ndryshme të cilat priten në një pikë A. Nga aksioma 7, në përpikën A ekziston vetëm një drejcë e cila është paralel me drejcën M. Në bazë të kushteve të teoremes, drejca N është paralel me drejcën M. Dhe kalon në përpikën A e plotëson kushtin edhe të aksiomes. Prandaj nëse supozojmë që edhe drejca P është paralel me drejcën M, atër do të kemi në përpikën A ekzistojnë dy drejca, drejca N dhe drejca P, të cilat dyjat janë paralele me drejcën M. Kjo është kundërshtim me aksiomen e 7. Kështu që drejca P dhe drejca N ose janë identike, ose drejca P nuk është paralel me drejcën M. Identike nuk mund të jenë, sepse kam marrë në fillim me kusht që tjetë ndryshme nga N,
Prandaj drejtësa për mbetet se është jo paralele me drejtësën më. E nëse drejtësa për nuk është paralele me drejtësën më, atëherë ato pritën në një pikë, e cila është për shkak të kjo pika këtu. Këtu i merë një detyrë shtëpia.